Unë jam Flamur Shalan nga firma Focus Strategi GmbH në Grendel 19 në Lucern dhe japi mësim online në matematike. Jem ke tema logaritmi dhe do vazhdoj me logaritmet. Kemi një zbritje prej 4%. Si shambull, nëse sot shpenzimet tona jenë 1.000, shtrohet pyetja. Sot shpenzimet tonë janë 1.000 dhe me 10 vjetë radhazi, shpenzimet tonë kanë zbrit për 4%. Pyetja është, sa kanë qenë shpenzimet tonë iniciale? Dhe i pjestojmë, pa kraun e majtë dhe kraun e djathë me 0.96 në fuqin 10. Dhe kjo është 0.96 në fuqin 10, pjestuar për 0.96 në fuqin 10. 1.000 pjestu për 0.96 në fuqin 10. Dhe kjo rezulton e z barazi 1.000 pjestu për 0.96 në fuqin 10. Nëse marim pra 0.96 në fuqin 10, kjo rezulton e 0.664. Tjera fjallë 1.000 pjestu për 0.668, e kështu më radha, sa është kjo? Kjo është 1.000, pjestuar për 0.96 në fuqin 10, është 1.504.137.9. Në, e kështu më radha. Me tjera fjallë, pas 10 vjetë zbritje prej 10%, prej jo, edhjen, pas 10 vjet zbritje prej 4% çdo vit, shpenzimet tona zbresin nga 1504 në 1000, nëse sot shpenzimet tona janë 1000, 10 vjet më herët kanë qenë 1504.